Në ditën ndërkombëtare të shkopit të bardhë, Ministri Veliaj, Ministri Çuçi dhe zëvendësministrja Paskali kanë ngjitur shkallët e Muzeut Kombëtar me sy të lidhur për të treguar vështirësitë që hasin të gjithë personat me aftësi ndryshe në të përditëshmen e tyre. Gjatë takimit të grupit të punës për aksueshmëri ndërtimore të personave me aftësi të kufizuar, Ministri Veliaj është ndalur në gatishmërinë që ka treguar kjo ministri për procesin e vlerësimit dhe të planifikimit të objekteve në të cilat do të ndërtohen rampa dhe do të vendosen ashensor. Kjo nismë është ndërmarrë nga Ministria e Mirëqënies Sociale dhe është mbështetur nga kryeministri. Duhet ju falenderoj të gjithë atyre që pranuan sfidën tonë, teksa po hynit, për të mbuluar sytë edhe për të përjetuar për pak sekonda se çfarë stresi shkaktohet dikush në një ambient që është i paksesueshëm, kur nuk ka mundësi të shoh. Edhe këtu bëhet fjalë për mira shqiptarë, mira bashkëqytetarë, cilët nuk kanë akses, nuk kanë ndihmën apo nuk kanë mjetet e tjera të nevojshme që të mundi drejtojë dhe të orientojë teksa kërkojnë të marrin shërbime nga qeveria shqiptare dhe të gjithë institucionet e shtetit tonë. 26 studentë arkitekturës kanë inspektuar dhe vlerësuar rreth 77 objekte duke përfshirë të gjitha ministrit për ndërtimet pa barriera. Informacionin mbi gjendjen e ekzistuese të këtyre objekteve, por edhe projekti D për ndërhyrjen e nevojshme u janë vënë në dispozicion ministrive. Investimet në përshtatshmëri në buxhetin e 2015-s i kanë përfshirë Ministria Shëndetësisë, Ministria e Integrimit, Ministria e Mbrojtjes, Ministria e Zhvillimit Ekonomik, Tregtisë dhe Sipërmarrjes, ndërsa Ministria e Kulturës ka realizuar përshtatshmërinë në dy objekte, Muzeun Historik Kombëtar dhe Pallatin e Kongreseve. Cilat kanë qenë objektivë.